USAID është organizata e dytë ndërkombëtare në pak kohë pas Fondit Monetar Ndërkombëtar që bën apel për rritjen e transparencës në dhënien e koncesioneve ose në bashkëpunimin partneritet privat-publik. Gjatë prezantimit të një raporti për menaxhimin e projekteve të bashkive me partneritet publik-privat, përfaqësuesi i USAID Marcus Johnson deklaroi se tashmë është e rëndësishme që përfitimet të jenë të ndërsjellta. PPPs are not just deals. Partneritetet publik-privat janë shumë të rëndësishme jo thjesht për marrëdhënie qeveri-biznes, të cilat duhet të kenë përfitime të ndërsjellta, por duhet të kemi nivel shumë të lartë transparencë që ka do të sillte edhe më shumë besim tek qytetarët. Duhet të gjeni mënyra më efektive për të sillë dhe krijuar bashkëpunime sa më transparente në Shqipëri. Studimi ynë ka nxjerrë në pas se partneritetet publik-privat kanë hapësirë të krijohen sidomos në rang vendor në menaxhimin e mbetjeve, ndriçimin publik dhe menaxhimin e plazheve. Ministria e Zhvillimit Ekonomik Milva Ekonomi u shpreh se qeveria po punon për të rritur transparencën dhe për këtë janë bërë një sër ndryshimesh ligjore, si dhe është ngritur një regjistër elektronik ku do të pasqyrohen të gjitha të dhënat. Marrja e këtyre ndryshimeve, marrja këtyre ndryshimeve legjislative, padyshim që krijon një frymë më të mirë bashkëpunimi midis sektorëve publik dhe privat dhe bën më transparent njohurinë që mund marrë publiku për mënyrën se si qeveria përdor formën e koncesioneve apo partneritetin publik-privat. Kreu i financave Arben Ahmetaj bëri me dije se ditët e fundit është ngritur një njësi risku, e cila do të analizoj efektet e koncensioneve, duke marrë si shembul suksesi një prej koncensioneve më të kritikuara nga opozita, atë të dializës. Përbëjnë një rezik për bugjetin e shtetit dhe për deficitin dhe për borxhin sigurisht, dhe për këta arsye, para jo më shumë se 10 ditësh, brenda Ministrisë së Financave është krijuar dhe njësia e riskut nga koncesionet dhe nga PPP-t. Dhënia e disa shërbimeve me koncension kanë gjallur një sër debatesh në vend mbi efektin në xhepat e qytetarëve dhe në buxhetin e shtetit.